Ta një përgjirëm si... Me, insistoj si, të kjo pikë. Përgjirëm si profesor i filozofisë politika. Nëse ne duam, jo ne si Kosovë, jo ne si Shqipëri, por ne si botë përëndimore, të fitoj demokrasia, liberale apo social demokrasia, si të duam ne. Take or leave it, dhëtë jetë formull e drejtuar ndaj të gjithë sëqerive të shtypura në, në autarkit oligarkike. Nëse ne aplikojmë këtë mbi veten, është një, është një shpjegim shumë i rëndë, këtë që po them tani. Sakë. Demokrasit përëndimore, skizofrenin që kanë demokrasit e ashtuquet u demokrasi lindore, e kanë hedhur brënda vetes dhe e diskutojnë, duke u qarë në dyshë mes të djathës dhe të mëjtës. Do të të Evropa sot, shtrupi që mban dhimbjen, klithmen e shoqërive të pa emancipuar e njëndore. Kujtojnë se, duke produar për shumë në Fransë, të djathë dhe të mëjtë, një të mëjtë, si që kemi thënë, nostalgjiket komunizmit dhe jugoslavizmit, dhe një djathë melankolike të carve dhe Kujtojnë se do të rehabilitojnë dhimbjen e rusis do të marrin vete dhe e rusias do të ndjejmë? Jo, rusia do të thotë, sa më shumë dhimbjet keni, sa më shumë të soptojnë se unë vetëm pushtim do të bëj. Serbia do thotë një të një. Pra, Absolut. ne duhet i shtymë dërkomtare të mendojnë si pas cilës, përseptimit të paprekur të një populli që ka qenë viktim. Nëse jallem ekspertve që një ditë viktimizimi se ka njohur, e kanë marrë në qafë demokrasinë përëndimore, e kanë marrë në qafë demokrasinë amerikane dhe atë evropiane, dhe nuk e paguajmë vetëm ne. Po i kujtoj Ukrajinës, shefit Ukrajinës, kur filloj lufta, i erdhën dy propozimi që të linë të vëndin, të ash, shpëtoni lëkurën. Dhe ju përgjish, jo, unë jam presidenti Ukrajinës. Të kishtë e bëraj një veprim të tilë, Ukrajina ishte pushtuar nga rusët dhe Evropianë do ishin të qetë, eh? po do ishin më të, të meruar, më të dobët se kur.